Përshëndetje, sot do të shkojmë të bëjmë shopping për herë të parë për bebushën time dhe kam vendosur sot të shop për karroca. Jam shumë në dilemë mbi të gjitha për materialin që duhet marrë, kështu që më ndihmoni në komente, më thoni opinionin tuaj se cila karrocë mund të jetë më e përshtatshme, më e mirë. Por tek ngjyrat këtë herë, them të provoj me ngjyra për goca. Me qënë se të kërë kësi e kam pasur karocën gri me të zezë, këtë herë po mendojmë basit diçka me rozë njërës, ose me të kuqe, po gjithës si burim, thot, të marim të zezë më mirë. Do shihemi kur unë të kem arritur tek dyqani. Edhe në fakt, kur u nisa nga shpia, mendova se do ishte pak më e thjesht, se thash, okej, është gocë, mjafton që të zgjidhë diçka në ngjyrën rozë, po kur shoh që paska kaq shumë variacione, paska kaq shumë gjëra të bukura, jo vetëm në ngjyrën rozë, do më thëmë për gocat, po më pëlqejnë edhe disa gjëra në ngjyrën beige, tani nuk e di fare se çfarë të marrë. Dhe më ka dalë një foto e dyqanit ku ishte ajo karroca atje, edhe kam pyetur vajzën, nëse ka si ajo, dhe më thënë si ajo material në ngjyrën rozë, dhe më duket më ke sjell foto në kësaj karrocës këtu. Okej, kjo bërë kështu. E sa gjëra kam për të mësuar. I kam harruar shumë gjëra, po më duket sigur është hera e parë që po zgjedh një karrocë. Okej. Komplet me zinxhir. O, më pëlqen shumë kjo pjesa lartë. Ari, si të duket? Tash do më japësh një mendim. Pëlqen? Një më shumë ke kjo? Apo ke ndonjë variant tjetër? Apo të bardhë, si mendon? Gri, mendoj këtë herë jo, se kemi pas të herë kësit gri. Apo të guxojmë një ngjyrë jeshile? Jo? Çdo gjë është shumë e përvajtë. Shumë e bukur edhe brenda. Brenda është tepër e plotë. Është material pa mbuku, e kemi si ngjyrë që mund të pastrohet shumë kollaj të gjitha pjesët, do të them nga brenda. Kto mund të lahen edhe në lavatriçe. Patjetër, çdo gjë mund të lahet në lavatriçe pa asnjë problem. Goca ndërkohë që po na flet, po na prezanton karrocën, është shumë simpatike, por ka pak siklet të dalë para kamerës. Jo, me vërtet në foto nuk vjen re detajet, edhe live duket shumë herë më e bukur. Po më pëlqen shumë kjo. Po, shumë të ëmbël. Kjo ndërkohë është çanta. Pjesa e çantës. Pjesën e mbajtjes së biberonit, një rrjet kundra insekteve, keni pjesën e mushamas kundra shiut, gjithashtu dhe një rrip për pjesën që nëna mund ta mbaj disa produkte, domethënë në krah. Po, po. Po pjesën e së xolinos ose po ja, do të thonë tani të dyja pjesët. Cilësia është super. Mi të gjitha po shoh që ka variante nga më të ndryshmet për çdo lloj buxheti. Të treja pjesët të vinë bashkë edhe me mbulesat e tipit, sipër. Ah, super. Sidomos unë në Durrës që fryn shumë erë. Po, janë shumë. Që dalin bregu detit. Ngjyra po më pëlqen shumë. Ua, të shkon, të shkon. Se si më duket që pas ka që kohë e po zgjedh prap gjëra për beba.
Për sa muaj është këshillon? Atëherë të përdoren nga 0 derisa bepushit të rritë, domethënë tapetit. Kjo pastaj shumë interesante, kam parë edhe këtë në fakt në Instagram. Është edhe me korrent edhe me bateri. Gjithashtu ka edhe pjesën e tëndës nga sipër që e mbron bepushin kundra insekteve, dy arusha shumë të bukur, janë bashkë me ripat e sigurimit dhe ka pastaj pjesën këtu të procedurave, siç janë minutazhi i kohës, muzika, lëkundja. Deri në çfarë muaj? Relaksa mund të përdoret deri në moshën 1 vjeç, 1 vjeç e gjysmë, gjithmonë në varësi të bebushit se si jetën me shëndetin. Atë komplet pjesën e zinxhirit dhe e heq. Sa e bukur. Nuk e di, po këtë herë aq në qef jam për të bler gjëra, sa them, pse mos të bëj edhe një bebush tjetër pas. Edhe Ari që konfirmon mas kësaj direkt. Direkt mas kësaj. E mira është se nuk e nevojë të shkosh në shumë vende, sepse i gjen të gjitha në një vend. Po këto lart atoj, apo sa janë mbështjellëse fionkor, do më thonë përdoren si mbështjellëse për të nxjerrë bebushin nga materniteti, dhe më vonë i hiqet pjesa e fionkos dhe mund të hapen dhe bëhen si organ për ta mbuluar bebushin. Sikur të jam kaq bukur e kuruar kur të dal nga materniteti. Por që ja këtu imagjinoni gocën që ja ka gjetur babiari emrin, të herë më ka bërë dalje se më ka thonë që me qënë se unë ja gjeta Erkesit emrin, të herë do ja gjej Arianin, edhe kemi një emër shumë të veçantë që mbart një histori. Por nuk do ta tregojmë tani, do ta tregojmë në një video tjetër. Është një emër shumë i bukur. Çam mund të zbuloj vetëm shkronjën e parë? Si dosh. Okej, po e zbuloj vetëm shkronjën e parë. Emri fillon me shkronjën E si Erkesi. Janë shumë praktike për nënat që janë të reja dhe ndihmojnë shumë në larjen e bebushit pjesa e rrjetës. Kjo është pjesa e rritjes, do të thonë që blihet veç. Po patjetër, mund të blihet veç. Është një produkt shumë i shitur dhe ndihmon jashtëzakonisht nënën për bebin për ta larë. Pjesa që bebi nuk do të rishket fare, që përdoret deri në 6 muaj, pjesa që rishtrir dhe 6 deri në 12 në pozicionin që bebushi mund të riulur. Më vonë pjesën e govatës nuk mbaron me kaq, domethënë govata është akoma më e dobishme e merr sërish e ul, nuk e mban më në lartësi domethënë. Heq mekanizmin. Patjetër, e ul mekanizmin mund ta palosësh, nuk zë fare hapësir në shtëpi. Më vonë ja përdor bebushit pjesën e govatës 3 vjeç, 4 varg gjithmonë si në raste domethënë kur lindja bëhet në operacion, edhe besoj se do të jetë edhe rasti im të herë. Si herën e parë, edhe mbaj më në fakt që ishte shumë e vështirë kur e laja poshtë me govatën, që duhet të ngrihesh vetëm parë. Shumë të leta tani, sidomos për pjesën që mamat lindin me pjesën e operacionit, direkt janë shumë praktike. Domethënë nuk ke nevojë që të ulësh ose të ngrihesh çdo gjë, e ke te pjesa këtu. Edhe tu bishkarkimin që nuk ke nevojë ta ngresh govatën për ta dertur normalisht. Shoh te vetë pjesën që është një model tjetër, po patjetër, është modeli tjetër, gjithashtu ka nga sipër ka ndërrusen e pampersit, ti për praktike e ndron bebin, e lan shumë kollaj, e ke gjithashtu dhe me pjesë rrota nga poshtë, pjesën e govatës. Është dhe me rrota, me frena. Kjo këtu. Po patjetër, që mund të lëvizet shumë kollaj. Shumë nga brenda, pak a shumë është i njëjti model. I njëjti model. Sa unë tani me që jam, dhe isha të gjitha. Kam edhe kuriozitet më tepër, se nga që kam dalë kaq shumë gjëra të reja, e them mos më humbasi diçka që mbase mund të më lehtësoj punën. Jam tepër praktike, për bebushin kam pjesën gjithashtu të mbështetjes që mund të pastrohet shumë kollaj. Po, shoh edhe kjo është shumë pjesë plastike, nuk është e ftohtë. Lahet. Patjetër, pastrohet shumë kollaj. Kjo pjesa këtu pastaj është shumë e butë, shumë e butë, bebi rri shumë rahat. Ka edhe pjesën e rripave të sigurimit gjithashtu. Po. Modelet dhe çmimet i kemi nga më të ndryshme tek dyqani. Është shoka shumë e bukur. Për shembull, nëse un marr karrocën dy roz, mos jam marr të gjitha roz, edhe bëhemi baja, mund të zgjedh për shembull një stil të tillë. Një karrocë që është shumë e bukur. Në fakt me djalin nuk e kam provuar këtë pjesën që ta lë të haj ushqimin vet. Po i rria gjatë gjithë kohës mos bëhej pis, edhe kjo ka qenë një gabim shumë i madh që kam bërë. Pasi këtë herë me vajzën mendoj ta lë pak më të lirë, dihet që te fëmijët e dytë jemi më të lirë edhe ne, edhe më të përgatitur, mos bëjmë ato gabimet që kemi bërë me fëmijën e parë, kështu që këtë herë, Ari, besoj se duhet ta ulim këtu dhe ta lëmë ta shijojë ushqimin vet, edhe pse e dim që do bëj shumë pis. Po, ky stili këtu më pëlqen ka shumë, edhe si dizenjo në fakt. Edhe këtu për të gjitha mamat që duan një dhomë për bebushin ose bebushen, janë shumë shumë bukur në fakt i kanë vendosur edhe
dollapin edhe krevatin, por edhe pjesën e komedinës. Imagjinoja shumë. Fustan e ngjyrë roz. Pastaj pjesën e dizajnit garbunda e zgjet sipas dëshirës dhe çdo krevat të vjen i kompletuar gjatë gjithkohës. Është një ndër modelet më të shitura në dyqan dhe është shumë shumë e mirë. Të gjitha mamat ngelen shumë të kënaqura, ki gjithashtu tek pjesën e shtresave që i kanë nga si, por që gradualisht ti mund t'ja heqësh. Këto pjesët domethënë. Patjetër, ato pjesët aty. Po. Kemi pak koncete, ky është gjithë sektori që ka aksesor nga më të ndryshmet, ku do të gjeni gjithçka, siç janë pyshqirat, kemi çarçafet, keni jastik për formimin e kokës, patanie. Po këtu janë jastik. Patjetër, ato janë modelet e jastikut. Kemi variacione nga më të ndryshme, ato janë për formimin e kokës. Këto janë modelet e jastikve të gjithdhënieve. Janë tipër praktik, përdoren në fillimin e shëzanit. Do të më thonë si e vendos? Të vendos të pjesa e belit. Po, ti vendos të pjesa e belit dhe nga si për vendos beboshe në racin tuaj, edhe janë shumë të but, edhe do më thënë edhe pjesa e kraut nuk të mpije ty, edhe baby është më rahat dhe të më but. Më vonë ato mund të bërdor vendos beboshe në atë sipër, edhe rri shumë rahat. Më shumë shumë bukur. Është pjesa e tylit. Po, pjesa e tylit nga sipër. Edhe është shumë shumë i lehtë. Sigur nuk ka asnjë gjë në dorë. Pas ka gjëra pa fund edhe unë tani po e kuptoj se sa shumë gjëra do më thënë duhet të ble, se sa shumë gjëra më duhen, sepse nuk kam ruajtur absolutisht asnjë gjë nga djali, por e di që më mirë që nuk kam ruajtur asnjë gjë, sepse kanë dalë kaq shumë gjëra të bukura, sa pse jo, mos i shfrytëzojmë këto gjërat e bukura. Edhe e di që këtë herë mbasi jam edhe më e pjekur edhe e di që do ta shijoj edhe më shumë se sa herën e parë. Edhe gjitha gocat që janë bërë nëna në moshë shumë të re, ma besojnë këtë, sepse me bebin e dytë do kanë qenë edhe më të qeta, edhe jam e sigurt që e kanë shijuar shumë më shumë. Edhe cilësia është super dhe çmimet janë nga më të ndryshmet, kështu që ju këshilloj ta vizitoni dyqanin Ohana Baby, sepse është çdo gjë që mund të kërkoni është këtu brenda. Si duket ngjyra këtu? Bardh duket. Po pra edhe mua në foto më është dukur pak më e bardhë. Është nga ndriçimi. Nga ndriçimi, po. Po që është shush më bukur kështu kur e shef nga afër. Dhe këtu kemi pjesën më të rëndësishme pas lindjes. Nuk e di se sa nga ju i kanë përdorë pompat e gjirit, cilën nga modelet më këshilloni. Çfarë dallimi kanë domethënë? Atëherë kemi pompat e gjirit. Kjo është pompë gjiri elektrike, është e firmës L'Oréal. Kjo është me dy koka, është për me dy koka, ke modelin tjetër që është me një kokë. Gjithashtu kemi dhe pompat manuale. Që procedon në mënyrë manuale janë të tilla. Të gjitha janë të firmës L'Oréal. Këtu këtu ndërkohë e vendos njëkohësisht tek të dy gjinjë. Po, patjetër, kjo përdoret njëkohësisht tek të dy gjinjët, kurse kjo vetëm për një. Pastaj vazhdojmë te me pjesën tjetër që janë kanatirat e gjithdhënies, janë me kapse, janë tipër praktike për pjesën e gjithdhënies në fillim. Gjithashtu ngjyrat dhe masat i kemi nga më të ndryshmet në dyqan. Gjithashtu kemi dhe sektorin e fustaneve që janë me mëng të shkurtra ose me mëng të gjata. Janë shumë të bukur. Shumë janë gjithashtu dhe me pjesë e kapseve këtu do me thënë, për pjesën e gjithanës. Po, që mund të zbërthesh. Që mund të zbërthesh. Me leci. Gjithashtu kemi pjesën e recipitat dhe që janë tipër kryesore. Po, edhe ajo atë hiqe, do me thënë. Për pjesën e gjithanës. Edhe që kanë dhe material shumë i butë. Material jo shumë i butë, pa më bukë. Kjo që ka shumë e bukur. Po, pra për mamin. Krevati është me dy nivele lartësie të pjesës së dyshekut. Ke gjithashtu pjesën këtu sipër që vendos një ndërhyrëse pampersi. Mund ta përdorosh për dy beba njëkohësisht, një fëmijë më të rritur, bebin, tavolinën, këtu e përdor për tavolinë studimi, domethënë ka shumë funksione dhe është model shumë funksional domethënë. Krevati është i firmës L'Oréal, është tipër cilësor dhe materialin e ka shumë të mirë. A, këto beba tani që lindin sa me fat janë. Shumë e fat. Tani shkojmë për sëri të karrocat. Zemërushet e mija jam në dilemë. Ndërmjet këtyre të dyjave, më pëlqejnë shumë. Live edhe materialet janë shumë shumë të bukra. Por jam në dilemë.
me këtë, edhe me këtë këtu. Kështu që më shkruani poshtë komentet, se cila ju pëlqen më shumë, ama e them se ke roza jam pak më tepër, dhe më thënë 60% jam për rozën, 20% jam për të bardhën, i pam të gjitha, i prezentuam të gjitha, dhe uroj t'u kem ardhur në ndihmë, sidomos atyre mamave, atyre vajzave që janë në pritje të ëmbël, edhe uroj ta shijoni pokaj shumë shtatë zanin, sa që jam duke i shijuar edhe unë, edhe uroj t'u shkoj çdo gjë mbar, me kaq, po e mbyll, shumë puthje, edhe një super përqafim të madh virtual, do të shihemi bashkë te videoja e radhës.